Kryeministri Rama, në kohët e fundit, juve keni pasur disa kritika ndaj bashkimit Europian për ato që mund të shuajmë si egoizëm që BE ka treguar në mënyrën e shpëndarjes së vaksinës. Por disa ditë më parë, koordinatori për politikën e jashtme dhe xhirimin në Parlamentin Europian u shkundër përgjigjur duke thënë që nuk duhet të përgojoni bashkimin Europian, por duhet të plotësoni kushtet dhe ai liston një sër prej tyre duke përmendur që është shkelur marrëveshja e 5 qeshorit, gjithashtu ligji për media nuk është përmirësuar, zyrtarët që janë përfshirë në manipulimin e votave kanë shpëtuar ndjekjes penale, kushtetueshmëria e zgjedhjeve të 2019-s për zgjedhjeve lokale nuk është vërtetuar dhe pastrimi i parave mbetet një shqetësim. Si do t'i përgjigjesh juve deklaratës së tij? Faleminderit. Unë nuk e njoh kush është ky dhe nuk kam arsye fare pse t'i përgjigjem deklaratës së tij një herë para punës. Se kam fare iden kush është koordinator për politikën e jashtme dhe zgjerimin në Parlamentin Evropian, Galler, dhe ka bërë një deklaratë. Nuk keni njohur me deklaratën e tij? E para punës mos më ndërprit. Më bëre pyetjen, më lërë të vazhdoj. Po ju ndihmoj në mënyrë që ta njihni kush është koordinatori për politikën e jashtme. Faleminderit për ndihmën, tash që më prezantove, kur të kem kohë, do shoh nëse do kem kohë që të mësoj më shumë për këtë person, por gjithmonë duke i referuar atyre që the ti, se të nuk e njofë dhe se di që ka thënë, dhe i marrë me rezervë citimet, këto të gjitha që rështove janë prallë nga kaluara, nuk kanë lidhje me realitetin. Dhe sigurisht që nuk kam asnjë koment për këtë, dhe ajo që unë duhet të shtoj këtu është ku është lidhja e këtyre tashti me atë që kam thënë unë për vaksinën. Këtë ma gjeni dot ju, ku lidhen këto me vaksinën, ku lidhen zgjedhjet e 2019-s me vaksinën, ku lidhen të tëra ato fabulat e tjera që i kemi dëgjuar vazhdimisht si këngë nga ata cilët marrin informacion të njanshëm nga Shqipëria dhe faktikisht e marrin nga kanalet e shqupit me vaksinën, çfarë lidhje kanë këto? Dhe po i kthehem kësaj bisede njësoj siç e bëra me kolegen tuaj, po ju ku hyni këtu në të mes tash? Me kë jeni ju? Ju jeni me Shqipërinë, jeni me domosdoshmërinë që shqiptarët kanë vaksinën, apo jeni me koordinatorët e Parlamentit Evropian që merren me storje që s'kan as i lidhje me vaksinën? Ku hyni ju këtu? Ju keni hallë se po përgojohet Bashkimi Evropian? Dhe ç'a përgojimi ka këtu? Dhe si mund përdoret një herë termi përgojim? Se po të flasim për përgojim, këto të gjitha janë përgojime që u rreshtuan aty, janë përgojime krejtësisht të pabazuar në fakte të vendit tonë. Po për këto unë nuk fajsoj koordinatorët e Parlamentit Evropian. Unë për këto e di shumë mirë se kush është fajtori. Janë ata që nxjerrin rrugëve të botës tërë llafet e zeza për Shqipërinë. Dhe që duan të vinë dhe në qeveri me pseudoprograme që janë një ofendim i madh i inteligjencës gjithë njerëzve që dinë të bëjnë dy llogari, jo më shumë, dy. Unë nuk kam përgojuar Bashkimin Evropian. Unë kam thënë atë që po e thonë sot të gjithë. I dëgjoni çfarë po thonë? Në për Europë e në për vëndet caktuarat e Europës për qështjën e vaksinës, e dëgjoni që se qëfar po thot presidentja Komisionit Bashkimit Evropian? Po përgojon Bashkimin Evropian ajo? Po përgojon Europën? Po pse, kur ne, apo unë në rasin konkret, që nuk flasë për shpinë time, nuk flasë asë për veden time, po flasë dhe për ty, flasë dhe për ju, se kur flasim këtu me njëri tjetrin për programet e partive, është krejt normale që unë flas për një palë, ti flet për i palë tjetër.
është fare normale. Po kur flasim për të tjerët, kur flas unë, për të tjerët unë flas dhe për ty. Dhe kjo është dallimi mes vendeve që kanë politikanë serios dhe kanë parti serioze dhe vendeve ku politika është një cirk ku nuk mbarojnë karagjozët. Se këtu bëhet fjalë për vendin tonë. Këtu bëhet fjalë për popullin tonë, këtu bëhet fjalë për njerëzit tanë, këtu bëhet fjalë për gjyshen tënde. Këtu bëhet fjalë për gjyshin tëndë. Këtu bëhet fjalë për prindit e tu. Kur flitet për vaksinën dhe kur flitet për këtë situatë që nuk e krijuam ne, se krijoi Shqipëria. Po u krijua nga një qasje që unë e përsëris prap, dritë shkurtër, e pa logjikshme dhe praktikisht urdhëro ku janë rezultatet. Nuk ka nevojë ta mbroj asnjë koordinator i Parlamentit Evropian, Bashkimin Evropian nga unë. Së është nevojshme. E mbroj vetë Bashkimin Evropian, më mirë se çdo koordinator i Parlamentit Evropian, le të jetë gjerman, le të jetë holandez, le të jetë anglez, le të jetë spanjoll, le të jetë çfarë doj. Po që puna për devocion ndaj projektit evropian dhe për përkushtim ndaj rrugës evropiane dhe për respekt ndaj Bashkimit Evropian. Po këta janë mësuar të flasin kështu, sepse për fat të keq furnizohen nga Tirana, ushqehen nga Tirana, mbështeten nga Tirana. Prandaj janë mësuar ta flasin kështu. Edhe nuk kanë minimumin etik kur hapin gojën. Për kë flet ai? Me kë flet ai? Me shokun e vet. Ku është në kafene? Në Babru? Apo në Bruxelles? Që tregon kushtet edhe para kushtet, kur ne flasim këtu për shëndetin, edhe flasim për vaksinën. Çfarë lidhje ka kjo? Do na tregojnë që ne nuk meritojmë të kemi vaksinën se s'kemi s'kemi dakordësi për zgjedhjet e 2019-s. Këtë do na tregojnë këta ne. Apo do na tregojnë që ne nuk meritojmë të vaksinohemi njësoj si të gjithë tjerët në Gjermani, në Francë, në Belgjikë, kudo qofshin, me që s'kemi rënd akord për 5 qershorin. Dëngla dhe dokra të pa konceptueshme dhe është për të ardhur keq. Që këto dëngla dhe këto dokra e përsëris janë produkt made in Albania, nuk janë made in Germany. Dizinformim dhe manipulimi një anshëm. Cili 5 qershor? Për cilin 5 qershor është fjala një anshëm? Unë njof një qershorin, zdi në i fest tjetër unë në qershorin. Për cilin 5 qershor? Qa është 5 qershori? Për qa flitet? Shpun ka këtu një koordinator i Parlamentit Evropian me data pa lidhje fare. Edhe i vë për para që mos përgojo Bashkimin Evropian. Për qa jemi në këtu? Të ham bare dhe mos hapim gojen kur shofim parasyve një fakt. Po pse? E kam thënë edhe herë tjera dhe për jo përsëris dhe juve. Dhe e zgjas këtë për ju, jo për vetën time. Për ju. Për ju si shqiptar. Mos harroni që jeni shqiptar në radhë parë. Pastaj jeni gazetar. Pastaj jeni të punësuar në një ekran apo në një ekran tjetër nga pronar që ju shtyn majtas e ju shtyn djathas. Por në radhë parë jeni shqiptar. Jeni pak më krenar, jeni pak më dinjitos si shqiptar. Njëherë në radhë parë. Dhe mos u jepni kaq shumë zë, e kaq shumë figurë, e kaq shumë vëmendje, lloj-lloj tipave që në vendin e tyre nuk i njeh njerëz se kush janë, edhe na bëjnë këtu personalitete, e na tregojnë këtu ne se si rrotullohet bota, edhe se ku është Bashkimi Evropian, edhe se ku bie
hëna. Për ju e kam. Prandaj, po e përsëris, se është për të ardhur keq. Është një gjë që nuk ndodh në asnjë vend. Nuk e bën asnjë vend këtë që bëjmë, ne këtu. Dhe natyrisht ju nuk jeni fajtorët, ju jeni bashkëfajtorët. Që merrni pjesë në këtë karagjozllëk të madh që disa politikanë që duan pushtet me çdo kusht bëjnë me Shqipërinë. Për çfarë? Për pushtet? Për ça? Për të marrë një karike këtu? E bëhet Shqipëria cop sa herë që hapin gojën? Me gjysëm të vërteta që janë dhe gënjeshtrat më të mëdha dhe me të pavërteta fare që janë gënjeshtra të trasha? E çfarë fitoni ju në këtë mes? Like. Like për ato faqet e medjave apo audiencë për reklama. Së shfarë personale kjo, e kam me të gjithë, sepse është realisht diçka që nuk ndodh as sekundi. Merreni, shikojeni mediat e vendeve të rajonit, merreni, shikojeni, e më tregoni mua në cilin tjetër vend të rajonit që kanë po ato problematika, që janë po në këtë pozicion si ne, bëhen personalitete publike dhe futen në për konferenca shtypi me kryeministra dhe me presidentet e vendit, njerëz të panjohur. Komplet të panjohur. Që si njeh njëri në vendin e tyre. Ose njerëz të dorës 3 të 4 në vendin e tyre që kanë vendin e tyre, kanë detyrën e tyre shumë mirë, ne i respektojmë, smerim me ta. Çka kanë këta që merren ne gjithkohës? Por çana tregojnë këta ne? S'kan punë tjetër këta. Sepse ushqehen nga këtu me dizinformim të vazhdueshëm dhe mbështeten nga këtu dhe përdoren nga këtu dhe keq përdoren nga këtu.